Shpresa AL vjen për konsumatorët e shumtë me një pikë të re në qytetin e Durrësit. Duke parë interesimin e madh të klientëve, e specializuar në tregun e informatikës dhe pajisjeve elektronike, Shpresa AL hapi pikën e re pranë sheshit Pranvera në qytetin bregdetar. Laerd Ziu, menaxheri i kësaj kompanie, shprehet se çdo ditë do të ketë një ofertë për klientët që do të vazhdojnë deri më datë 15 tetor. Oferta do të kenë që ditën e sotme dhe në vazhdimsi, çdo ditë e re përkon me një ofertë e re dhe do i mirëpresim të gjithë klientët. Më vjen mirë domethënë që përkon dhe me hapjen e sezonit të ri shkollor, kjo hapje e dyqanit tonë. I mirëpresim të gjithëve. Kompania Shpresa AL funksionon prej 15 vitesh dhe është tashmë gjërësisht e shtrirë dhe integruar në tregun shqiptar të informatikës, duke ofruar produkte dhe shërbime konkuruese. Çmimet e ulta dhe shërbimet cilësore i kanë garantuar kësaj kompanie një numër të lartë klientësh të rregullt, të cilët përveç blerjeve të produkteve teknologjike, marrin asistencë të vazhdueshme nga stafi i kualifikuar për çdo çështje teknike. Ndërkohë, asistenca teknike dhe serviset kompjuterike të Shpresa AL Computer janë të njohura nga klientët sepse u kushtojnë pak kohë dhe para. Stafi i Shpresa AL Computer është kualifikuar që çdo problem teknik i kompjuterave, smartphoneve apo pajisjeve të tjera të zgjidhet brenda pak minutave në mënyrë që klienti të mos jeti detyruar të heqë dorë nga planet ditore.